Po mirë, e di që thash. A ke pas i herë, ma mesi ke pas 60 euro për s'mi ke dhon? Has gjujt tani mos na çaj kari. I ma ke mena do të bicikletës më rrot kari? Po ja, mos u tall se ishte ku ishte, ai ishte lushnjar ju, do na respektoha, më merr keq. Po për kokë Po se ka familjes. gjora, po thjesht, pse s'ma dhe 60 euro, se unë ja bëna me gjithë zemër atij. Po ai A thash di ja ti- çoj. A e di ti se sa i zgjuti Sami atij? 15.000 euro i ka gjujt me rëp shtëpi. I bëna thirrje Sami, kishte gjujt 15.000 euro. Akoma vazhdon me këto atje burr. 15.000 euro, 20.000 euro, do vllai. Po mirë më ka se Sami gjun fukare 15.000 ishin ato o kar. Po plak, Sami gjun 15.000 euro, nxjerri muj live, thot dil aty thuaj që të kam gjujt 15.000 euro, dili muj rresht, 2 muaj. Po hajde, hajde, dil tani edhe gjuj ato 10.000 pikë. Hesa se fa morë bill 100 djalë. Po rëp si ja fali më nënë motër. Mos gjuj marrë sa, faleminderit shumë. Po jo më burë që tash mi gjuj që do 10.000 pika, jo o sofra po kjane. Pse më dja falë rëp. O Grese, shi, o ti Grese thash, o Krist, foli herë më ato në privat, më ato anglezët dhe por si ja ki shi motrën. Na ke lënë batallë por fusim me anglezët bëj dënim. Si si bë bësqimi, bë këtë kastilje, vanohet për mi shku audienca. Pa mas ba gjeste bur me rëp shtëpi se na e mërzit shu se e di që Po bë kastilje. Me rob shtëpi do vi, po i them këtyre që po ikim mor burr. Po pra, kaloj nëse 6500 i kam, ti bëj 8000 veta kur t'jush atë. Hajde, E të bëjnë meme. hajde. Hajde. Ta shifsha racën o rol. O rol ba çuku, ti shifsha motrat, qatë më e dera shtëpis, ma të fortit fis ta shifsha. Po pjellë mu, po pse shamër të shifsha motrën, o të shkërdhefsha rëp. Iko herë, o ti, i gjerë se të pritë me më gjytë giftet aj. Doli, ha? Po si ka mundësi, kishte 2000 vete, pas pas robota, me zi u bën 200 veta këtu. Apo janë ata që s'më duan mu, na plasi kari. Rëndësi ka që kam tonë. Qa mos e falë dhe si vini gjuhë që tasht. O mos gjy më orë zart, lena për vari kari se kur bëj lojën se kështu s'du. Ku është varigaristi? Ai shkreti ka thënë i fitova 100 euro të blejnë një gjë me hongër. Ai pranoi boni lojë. Ku a mërë burkari?